përgjigja e Zotit Basha është e vështirë. Është e vështirë se paraqet një konsensus politik për atë që është arritur deri tani, por ka dhe kosto politike për atë që flitet brenda opozitës në raport me Ramën. Është Rama, është Gjiknuri, pra është janë disa njerëz që janë akuzuar për vjedhjen e votave, me të cilët do të bihet në një kompromis për zhvillimin e zgjedhjeve të tjera. Natyrisht kjo është i kosto që besoj që e ndan Partinë Demokratike në gjysmë, sipas përceptimi tim. Basha e ka shumë vështirë të thot një po, prandaj ndaj e po është duke uvonuar. Duhet marri në bisupe një kosto e cila ka të bëj me të ardhme në vërtet politike ti, sepse mm -hmm. poja mund të ngrej staturën e ti politike në kontekstin e asaj që parashtrojë në trujes diplomatike, por mund të mm -hmm. reduktojë në kosto elektorale. Kjet. Kështu që prandaj është dhe kjo e bashës. Në të rast, A i do marri për si për një kosto, a i besoj që është duke e peshuar kosto? Se këtë cila I është... E dhe akord me zonjë kumë thot që thotë që opozita po thjeshtonë kërkesët e saj? Po kjo është... Po shkondë e thjeshtimi. Më shumë unë mendoj që kjo është një vendim komplet politik, personal i zotit basha, pastaj këto janë zgjedet që mund vinë si pasoj. Nuk, unë mendoj që basha po vendosë ta arkën e vetë politike realisht. Do këtë pesë në rezultatë në pra, asëm elektoralit? Unë themë do ketë kosto, po se cita jo, do tjeta e kosto, jo, pra, po ja, zgjida me, jo, ja. me mirë, më falë, zgjida me mirë për bashkën do ishte që të pranon dhe marveshje, hmm. që është në trujes dhe të fiton dhe zgjedit.